Një muaj pas tragjedisë detare me 13 jetë të humbura, Sharaf Aliko ende kujton me tmerr orët në Norman Atlantic. Njerëzit hidheshin në det tërë, të këtë digje që i zekjojnë që o shpëtojnë. Dhe si shto taj marinari në një intervist në Sopiku, ku shranë në det nuk shpëtojnë. 73 persona, mes tyre familja Aliko, ishin në një varg shpëtimi. Një mbjet nga pasagjerët nuk mundën të dilnin gjallë. Sharaf ish marinari flotës ushtarake detare shqiptare dhe Jorgo Dzamo nga Saranda, pjesë e kujpazhit të tragjedit Norman Atlantic, drejtuan operacionin e shpëtimit. Dallgët shkonin në 10 ballë. Ne ishim në katin e 4, në dhomë flerim, hapëm derën në atë moment, filloi mbytja nga tymi, nga bloza, dhe na mori turma, ashtu si që ishim zhveshur. Dhe mu munduam që na kujtuaj Titaniku, pa i që filë, ku se ne përjetuam. Dhe harritëm që të zbritëshim në katin e parë, në për flak, ati u fikën dhe dritat, kishte vetëm në forma bombardimi në aplasjet e motorave, të karburanteve, të mauneve, dhe në atë moment dëgjova një thirrje që tha varka, varka. Në këtë moment u lëshuan drejtim të varkës, po jo të tërë, një pjesë nga ne. Atje pati dhe humbje njerëzit shumë, arritëm u futëm në varkë, varka u shkëput në tragedi, se tentuan të tërë, ajo mund të mirëte, gjenë një qinë veta. Njohës i ligjeve detare, Sharafi tregon se ku gaboj ekipi drejtuesi Norman Atlantic. Do veshtë bregun më të afërt, do organizosh për çoroditjen e publikut mos të hutohet. E dyta ka mjete ndërkombëtare të sinjaleve që na një breg na është bregu Shqipërisë. Je në bregun e Italisë mund të hedhësh raketa shënjëdhënëse. Duhet japësh sinjalin SOS ku ania apo vapori që shkon në moment të vit të jap ndim. Këto ata nuk i zbatuan absolutisht. Ajo çfarë pan mbrëmjen e 28 dhjetorit ka mbetur në memorien e burrit që shpëtoi jo vetëm familjen e tij. Për ne është një jetë e dytë, që e fillojmë nga e para, dhe si familje, po dhe me gjithë shpëtimtarët e mi të mbijetuar gjatë 5 ditëve që jetuam në Atlantik, midis varkave, vaporve dhe gjesa u këthijem në datën 2 të muajt janar në portin e Durrësit. Ishte ekuipazhi një anije filipinase me emrin Abi Janet, që i ofruan ndihmë varkës të lënë në mëshirë të fatit në mes të detit. Akti i Sharafit nga zhulati Gjirokastrës u vlerësua me titullin e mirënjohjes për ndihmën në shpëtimin e 62 personave.